Trimi është reperi që po investon vetë në muzikë, e deri këtu ka ardhur me forcat e veta. Pse nuk e shohim në shoqërinë e personazheve publike? Ai ka ndihmuar familja financiarisht që të arri këtu ku është sot dhe çfarë planësh ka për 2019-ën? Të gjitha këto na tregon vet ai në vazhdim. Karrierën muzikore e ka nisur me forcat e veta dhe njësoj po vazhdon të punoj edhe sot. Deri tani, Trimi tullau numërën disa hite, të cilat kanë vullosur talentin e tij në muzikë. Së fundmi, ai ka sjellur këngën e re Pa Mu, e cila qysh në momentet e para të publikimit mori vëmendje të madhe në rrjetet sociale. Projekti si projekt u prit shumë mirë, edhe pak a shumë e kena ditë kur e kena punu me Rezonin studio, se me Rezonin kena bo, Rezonin ka bo production, music, kejt, Mixmaster ka bo bërgimi, edhe e kena dit paka shumë që ka me ec, shkaku që jena munu me përshtat me kohën edhe me muhabetin që mund me ndodhë një qiftit ose qatë do që mund me ndodhë mra një lidhje. Edhe munu me bo tekstë sa ma simple që njerës me gjithë vetën në ta, edhe besë që ku ma rri qatë pik që më përshtat se cila pjesë me dikan me një historie dikujt. Po thuaj se të gjitha tekstet e këngëve të tij që i shkruan vetë kanë të bëjnë me dashurinë dhe femrat. E ky frymëzim për Trimin ka nisur fillimisht nga jeta e tij. Normal, pa unis pak për vetës nuk më me bo kur gjo, as me kriju kur gjo. Po thjesht na qanina, muhabete, shoshnis, rrethit, jetës tonë që na ndodhë. Si mu, si ty, si ati. Ato e në ketë inspirim për mu. Edhe më nona pisë cilët me marë ka pak, tu nisë mas pari për vetës edhe me kriju diçka të bukur. Po në tekstet gjithmoni këmë bo vetë. Për të sa e kom po vetës, ja kom po dhe shumë e shumë artistave tjerë që sot majnë koncerte. Edhe melodinë e boj gjithmonë vetë. Do më thonë gjithmonë i kom po vetë edhe i mënu më nxjerë sajnë që shenjë jone, jo që shenjë tjetëri. Pa dyshim që pa e pas pak edhe një inspirim studio edhe me të një mund dikush ajo kuptohet. Ta e dikush një ide, a u këtanë, si për bojnë aqëta që shtu, pse fjallin post për thu jo, a u këtanë, një mabet vogël. Po përgjithsi 99.9% unë i bëj këtë vetë. Si ide në klipit, si vija melodike, si tekstit. E kur jemi te dashuria, a ka pasur ai ndonjë lidhje apo diçka më shumë me kolegët e tij këngëtare, qoftë edhe për të bërë lajm? Më thonë jo të rrej, se e di njerëz, edhe dinë të vetë. Kena pas, nashtë në lidhje së një thëmë, po në kafë, në isen qina dalë, këna pijo, së në isen, po... Përgjithsi nuk nisë ta pja asaj, edhe në që me pas dikem ose me marrë vëmendje për qasaj, me bu një skandal ose ku të dionë. Gjithmonë nisë ta pja muzikës tem edhe me forësat mi jam arrit ku duonë, jo me skandal ose sharja ku dionë. Një gjë që e dalon atë nga artistë të tjerë, është që deri këto ka arritur me forësat e veta, pa asë një label ose menager. E për këtë vendem, a i tregon arsyen. Po, është e vërtit që s'jam asë një label, asë menagjim. Edhe jam shumë i knaqë me vetën që po më mja dalë edhe fanderit gjithë aty në njerës dhe që në epin për kraje se pa ta në këshë mujtë me bo kur gjo. Thjesht, unë e shë vetën shumë mirë kur të vendosi vetë edhe e bëjt punën që shumë e një, pa unë diku për diku tjetër. Tash nuk thëmë që është keq me pas label ose menagjim, pa diskutim që aty në të mirët e veta. Po momentalisht jam shumë mirë vetë. Lartë e poshtë qarkullojnë zëra sa i ka një familje të pasur, prandaj të gjitha investimet muzikore që nuk janë të vogla i bën vetë, për këtë gjë po dalë të jetë pa vërtet. Nuk është që vipë një familje së pasën, se shumë kumni që thonë një Trimi ka familjen e pasën, anë këmi. Fatmirësirë që Zoti ka dashë që kena në jetë mirë, normale, jo të qka luks, po normale kena jetën si këtë familje tjera shqiptare. Po thjeshtë unë e du muziken edhe e bëj mënyrën që është mëj me ardhejt e parja, që Zoti ka dash, na ka pru, kena bu muzikë mirë dhe i na të bu pare pisaj tash, kena koncerte, jo interneti, jo, jo. Edhe mujna me investu vetë, a kuptan. Edhe dhe i sot që i marrë qëtu, i marrë vetë, në kërës që u që bob jam, mu mi ka 10.000 euro ose 20.000 euro, a kuptan. Po fatë mirësisht, familja më ka përkrojt gjithë me fjallë dhe motivim, që mëj me adalë diçka kër e du. Edhe që është me mira, nuk duhen parë, dhe vim fjallë. Një tjetër gjë që e kemi vënë re tek ai është se në rrjetet sociale shumë rrallë për të mos thënë fare mund ta shohim në shoqërinë e kolegëve të tij të estradës. E që është për t'u habitur, pasi sot mjafton një foto e përbashkët e dy artistëve dhe të bëhen bashkë gjithë fansat e njëri tjetrit, nga ku përfitojnë të dy palët.
Jo, në rri me ta, po nuk bëj foto me ta. Se, edhe qysho punat e nësot. Vjen më pëtërin pas jaqa, si gazetarë dhe bë një foto një oj famë shumë me ta dhe thotë kjo shumë i fort. Anasht ati s'ki lidhe me muzikë heq. Edhe këtë njerës me nujnë ta që është i fort, pësa i ka bu foto me filanë që është enë. E që ata nuk du me ranë në qatë nivel që dikush me dalu në me bu foto me ta dhe me shrizu famën e ti për me bo emër unë, asë njëherë. Unë dalë me ta rrisë e më pëlqenë, nëse bëhem, vjen për unë me bo një projekt bukë, këna me bo projektin. Ama nuk shkojnë me pi një kafe me një artist, edhe me bo foto, se jëmë dalë me ta, këtanë, se nuk du mja marrë në të mirat ati, me shrizu për vete, këtanë. E të na pak shumë ketë, se nëse publiku të qëtu qëtu nejtë me, së po di, dykon që është inë. Së përmeni me emra, me cilin të që rrënë këtë me kamenu që kjo është shumë i fort. Anë është taj përmenimit e më nuk ka lidhë muzikë ishë. Po së në më thonë që rrënë me ta dhe dhe me bu muzikë. Se njerës të kanë nga truke të senë, menojnë që këto klikime, këto followersa, like, komente, këtë jenë senë që i blenë, edhe i dina krejtë që a bohët. Ti është ka marrë koha që kanë mu pas truke të senë, edhe ka me dalë senë që shenë të pasërta. Edhe me nxispres me dalë që ja. Kohën e fundit po shohim shumë rap artistë të cilët po bëjnë disa për kolegët e tyre, ose edhe sulme e rrahje. Por trimi deri tani nuk është përfshirë në asnjë rast, e ai ka një koment për këtë reper. Unë i komentoj keq, shumë keq. Se nuk duhet me ngatru muzikën, a është i pop, a rap, a tallava, a çado që është. Nuk duhet me ngatru me personalitet. Dhe besoj që shumica për ty në e kanë kry me zveti edhe janë shumë rahat të punu. Më rëndësi me punu, mi pru njëzve muzikë të mirë edhe me pru sa ma shumë pozitivitet, po që edhe dashni të njështë. Se sëtë rinje në akqyri shumë që a bujnë anabu, bu këtanë. E të ashtë nëse unë e dalje bëj një gjestë që zbëm e bo, normal që edhe aji vogli menon që që ashtu do të me arritë. Ajo shumë gabim të njështë. Bëj muzikën, se unë mënoj që zote kërkuj duke hup hakun, nëse ti punon që a drejtem, her do kur do, ka marrë që ajo që ki më shpërbly. 2019 e nisi shumë mirë me projektin Pa Mu, e qysh tani ka filluar puna për projektet e reja ku do të ketë edhe bashkëpunime. Kena pas sene gati për verës, po masi e kumë dzirë tash edhe baladën, nuk ka e pak edhe kove punu me menu ma gati për verës. Kena një fyse 5-6 projekte demo që jenë studio, edhe një dy jam për ty në bashkëpunime, që nuk e di a do dalim këtë verë, a do dalim para verës, a mas verës, dhe që di që jenë la bomba. Se me këtë të vine bashkëpunim a e, neve në mbetet të presim, po një gjësht e sigurt që nuk dhëtë nashgënjej.